Përshëndetje. Na klasa e tretë C e shkollës Jani Bakalli Fier. Dhe tregojmë me punën tona se si projektin e përfundojmë. Projekti jon ishte një bot me lule. Dhe, a ka më bukur se kjo bota me lule të jetë e këtyre fëmijëve, të mrekullueshëm, me duart e tyre të arta. Ata tregojnë se sa bukur e përshkruajnë natyrën. Natyra është jeta. Me mesazhet që përsjellin, mbyll një pemë shpëton një jetë. Ose me mesazhin tjetër, duaj jetën, unë e duaj jetën. E ku ka më bukur? Dhe shikoni, shikoni këta fëmijë të mrekullueshëm, edhe pse në kushte karantine. Ata mbullën pemë në përoborët e shtëpive. Megjithse, projekti nuk ngeli për gjysëm. Ata realizuan deri në fund, duke treguar se jeta vazhdon, jeta është e bukur, e ardhmja u përket atyre. Një pot me lule për këta fëmijë të mrekullueshëm. Dhe pse një punë e bërë çdo ditë nga pak, duke krijuar e duke fantazuar çdo ditë. Megjithse projekti kishte të tjera etapa, por në pamundësi të punës me grupe, ata dhe kjo punë e bërë me kaq durim dhe me kaq këmbgulje dhe me kaq përpjekje, ju takon juve fëmijë. E ardhmja jeni ju. Drita, shpresa, ëndra. Buqeta më e bukur me lule. Me duart tuaja të vogla si artist të vërtet. Ju përshëndes me mall dhe dashuri mësuesi. Ju dua fort. Miru pafshim fëmijë në projektet tjera.